Mirëmbrëma. Unë jam Klodiana Lala dhe ky është emisioni në Shënjestër. Hekura mbylla mund të ishte i gjallë nëse drejtësia do të kishte funksionuar si duhet dhe ai do të ishte duke vuajtur dënimin në burgun e sigurisë së lartë në Fushëkruj. Ai mund të jetonte nëse nuk do të kishte ndodhur që të lirohej me kusht dhe të gjendej nga njerëzit të cilët e ndiqnin këmbakëmbës. Hekura mbylla u ekzekutua një atentat mafios qershorin e vitit kaluar. Kanë kaluar më shumë se një vit nga ajo mbrëmje që trazoi dhe tronditi i mbar opinionin publik shqiptar. Katër të dyshuarit për vrasjen e ish të dënuarit janë tashmë të lirë dhe me gjas akuzat penale ndaj tyre do të pushohen tërsisht. Edhe pse gjykata e ka kthyer këtë dosje për rihetim pasi ka konstatuar se ka mangësi. U dyshua në fakt se Hekura mbylla u nxor në prit nga një vajzë 26 vjeçare me cilën kishte krijuar një lidhje intime. Po a ishte Adiola Lakra vajza e cila e nxori në prit Hekura mbyllën që ai të ekzekutohej pranë një qendre tregtare në kryeqytet, apo ka diçka më tej? Kjo për faktin sepse emisioni në Shënjestër ka zbuluar fakte tronditëse të përfshirjes punonjësve të policisë në këtë ngjarje të rënd kriminale. Janë të paktën 8 zyrtarë të policisë së shtetit dhe 3 zyrtarë të shërbimit informativ shtetëror, të cilët kanë kërkuar për muaj me radhë të dhëna në sistemin TIMS, por edhe sistemet e tjera për ish të dënuarin Hekura mbylla. A u tradhtua nga Adiola Lakra apo nga strukturat shtetërore? Çfarë ndodhi me Hekura mbyllën, orët e fundit të jetës të tij? Pyetja që shtrohet është, kush e nxori në prit Hekura mbyllën? Kjo do të jetë në fakt edhe tema e emisionit për këtë mbrëmje. Por ndërsa emisioni në Shënjestër po përgatitej për këtë ngjarje e cila sigurisht ka plot pikpyetje dhe për herë të parë do të zbartë plot dosjen hetimore, një tjetër skandal doli në dritë. Bëhet fjalë për atë të publikimit të pagave të mbi 600.000 jo vetëm zyrtarëve të administratës, por edhe punonjësve të bizneseve private. Një skandal i për masave të mëdha që sigurisht më së paku do duhet të ketë dorëheqje në radhët më të larta dhe në kuponën më të lartë të shtetit shqiptar. Një skandal që duket se do të jehoj gjatë për mënyrën se si të dhëna dolën në publik. Po kush është institucioni përgjegjës? A ka prokuroria një të dyshuar për ndjerjen e këtyre të dhënave që më së paku mund të shkaktojnë një trazir sociale dhe mund të vënë në Shënjestër personazhe të caktuara? Nga njëra anë paga maramëndse e nga ana tjetër dyshime për fshehje dhe mos deklarim të ardhurash. Janë të gjitha këto pikpyetje që ngrihen për këtë skandal. Ka patur një reagim nga ana e qeverisë. Zëdhënësi i qeverisë Endri Fuga deklaroi se dokumenti është ilegal. Megjithatë, ajo çfarë duhet të thuhet sot është që ky skandal duhet të hetohet, të ketë përgjegjës, sepse duhet kujtojmë se edhe më herët database i patronazhistëve, siç u pagzuan në fakt me këtë emër, nxori në publik të dhënat e afro 1 milion qytetarëve kryeqytetas dhe ajo ngjarje u pa e lidhur me zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Po këto të dhëna, se përse u nxorën në publik, mbetet ende për t'u sqaruar dhe për t'u parë. Për diskutuar fillimisht për këtë temë, më pas për ekzekutimin mafios të Hekura mbyllës, unë kam të ftuar Ervin Karamuçon, pedagog dhe ekspert i kriminalistikës. Zoti Karamuçon, mirë se erdhët, mirë mbroma. Jeni për dytën herë në Shënjestër dhe ju falenderoj për këtë. Armand Bajrami, koleg gazetar, ne shihemi në përditshmërinë tonë Armand në gjykata. Gazetari ja 2 CNN, mirë mbroma Armand, mirë se erdhën. Mirë mbroma, mirë se u gjeta. Pyetja parë shkon për ju, zoti Bajrami. A ka qelur një hetim prokuroria e Tiranës lidhur me skandalin e publikimit të dhënave të pagave të mbi 600.000 punonjësve të administratës dhe bizneseve private? Këtë është e vërtetë që në fakt skandali merr përmasa edhe të mëdha për faktin se vjen vetëm 9 muaj pasi 900.000 shqiptarëve u dolën të dhëna personale në publik. Me publikimin e ditës sotme, një material në fakt që ka qarkulluar që mbrëmjen e djeshme, po ditën e sotme është bërë viral dhe besoj nuk kemi më qindra persona që e zotrojnë telefonat celular, po besoj janë në mira tashmë dhe edhe në moment që ne flasim ajo difuzohet dhe difuzohet në telefonat e gjithkujt. Bëhet fjalë në fakt për 630.000 emra personash, dhënat personale të cilëve nuk janë më personale, pasi
janë të publikuara numrat e kartave të tyre të identitetit, paga e tyre, vendi i punës ku punojnë, nipti i kompanive për gjithë personat që janë që punojnë në subjekte private. Ditën e sotme, paraditën e sotme, prokuroria kryeqytetit ka mbritur në fakt përpos edhe publikimin që ishte bërë në media dhe kishte filluar të bënte xhiron, pra ky lajm ka qenë një grup qytetarësh që kanë depozituar një material thuajse një kallëzim në prokurinë e kryeqytetit ku kërkojnë hetimin pra e publikimit të dhënave të tyre personale. Deri në këtë momente, po këta qytetari bashkë me këtë shkresë depozituar në prokuri kanë paraqitur edhe disa flet, pra disa printime të këtij sistemi, por prokuroria deri në këtë moment të paktën nuk e zotron ende këtë databazë. Patjetër që prokurorët e kryeqytetit mund ta kenë në celularët e tyre ashtu si qindra shqiptar mbrëmjen e sotme, por në formën e kërkuar nga ligji ata nuk e kanë. Gjithsesi, në ditën e sotme jemi vetëm në fazën e hetimeve paraprake dhe do të vlerësohet më pas regjistrimi i procedimit penal dhe për çfarë vepra penale do të procedohet. Informacionet që ju keni, cilave institucione ju është dërguar, ju është drejtuar me shkresë zyrtare prokuroria e Tiranës për të marë informacion dhe për të kuptuar qartë se kush është burimi i nxjerrjes së këtyre dhënave. Klot, dyshimi kryesor të paktën deri në këtë moment është fakti që ato janë dhëna zyrtare dhe dalë nga një server zyrtar. Janë disa në fakt institucionet që mund ta zotrojnë, mund të kenë këto dhëna ku është drejtoria e tatimeve, pasi bëhet fjalë për listë pagesa, edhe emërtimi, tabela Excelit që tashmë qytetarët kanë telefonat e tyre, është një tabelë pagesash për janarin e vitit 2021, përkon në fakt edhe me patronazhistët me dosjen tjetër e cila po ashtu është publikuar para zgjedhjeve të 25 prillit, ndërkohë që dyshimet tjera janë edhe për Akshin si institucioni ku kryqëzohen fakt serverat e Albania, ku kryqëzohen serverat e gjitha institucioneve dhe prokuroria do të hetojë dhe u është drejtuar shkresërisht këtyre institucioneve, por njëkohësisht më shpreh ditur që do të hetohet edhe pista nëse kemi pasur nëse kemi një rrjedhje të qëllimshme informacioni, pra nëse ka pasur një rrjedhje nga këto institucione apo kemi të bëjmë një hakerim, pra me një sulm kibernetik nga personat jashtëm të cilët mund kenë mundur të dekriptojnë kodet e sigurisë të serverat të këtyre institucioneve dhe të kenë goditur më pas dhe rrjedhë të informacion. Për këtë të ndim, profesor Karamuqo, kemi të publikuar pagën e kreu të shërbimit informativ shtetror, pagën e presidentit, kryeministrit, të gazetarve të njohur, që sigurisht ka patur dhe irritim gjatë ditës sotme. Zoti Karamuqo, a mund të më thoni, sigurisht do flasim shkurt për këtë temë sepse kjo do të vijojë gjatë si histori dhe sigurisht do të ketë një hetim dhe besoj do të ketë edhe persona përgjegjës. Pa mund të më thoni në gjuhën e një tekniku, kush janë institucionet apo personat përgjegjës të cilët mund të kenë akses dhe mund të jenë edhe të dyshuarit e parë për nxjerrjen e këtij databazi dhe kësaj liste dokumenti? Ne kemi një piramidë administrative në organizimin shtetëror, e cila merret me përpunimin e të dhënave personale të gjithë nënpunësve, qofshin këta shtetëror ose privat. Diferenca midis funksionarëve të lartë publik dhe atyre të tjerëve, qoftë në sektorin publik ose privat, është që për këta funksionarë të lartë shtetëror, ne çdo vit mund të marrim informacion fare thjesht nëpërmjet aksesit që kemi pra në regjistrit të shtetëroriatit të lartë deklarimit pasurive, me gjithë pasuritë e tyre, pagat që marrin dhe të ardhët e tjera. Dhe kjo është lehtësisht e verifikueshme dhe aksesueshme. Këtu po flasim për një krim kibernetik. Dhe nga ana tjetër po flasim për një shpërdorim të hapur dhe flagrant të detyrës. Pse? Sepse ligji për mbrojtjen e dhënave personale parashikon. Për krim kibernetik ju thoni që janë sulmuar serverat nga personat pa autorizuar, sepse janë të ndërthurura, që ta kuptoj. Ne kemi në çdo institucion persona të autorizuar me ligj që vetëm ata përpunojnë të dhënat personale. Që do të thotë, sapo prokuroria të identifikojë cili prej institucioneve ka ekstraktuar këtë lloj informacioni, pa i hyrë akoma kush është personi dhe çfarë ka pasur, përgjegjësi shkon për shpërdorim të tyre. Përgjegjësi për përpunimin e të informacioni që e ka është aty për ta ruajtur të informacion, nga çdo akses jashtëm i pa autorizuar shkon në burg për shpërdorim të tyre. Nga ana tjetër, nëse do të verifikojmë më thellë, pastaj kush janë personat që përtej këtij përgjegjësi të madh i kanë aksesuar, kanë përpunuar, kanë ekstraktuar, kanë marrë, dhe rastësisht kjo është bërë publike. Sepse këto lloj databases nuk janë për përdorim publik dhe për të shkëmbyer midis nesh. Këto kanë qenë një database tjetër, të ekstraktuar më pas, mendoj unë, dhe dikush e ka marrë dhe pasaj e ka shpërndarë dhe është bërë publike. Që do të thotë, këtu ka pas një krim kibernetik, një akses për të nxjerrë
informacion i cili është i rezervuar, është i mbrojtur me ligj. Dhe për sa kohë ne kemi ekstraktim, kemi krim kibernetik, sepse këto janë në sisteme kompjuterike dhe nuk mundet dot një person qofti brëndshëm në një institucion, qofti jashtëm, krimi kibernetik është i njëjtë, sepse kemi... ka të bëjë me sisteme kompjuterike. Zoti Karamuxho, a kemi ne sisteme aq sofistikuara të cilat mund të mos hakeron sepse mund të ketë edhe problematika sa i përket mund të jetë sulmuar nga jashtë, mund të ketë luar tjera me rastë si shikoni. 3 mujori në fundit që ne kemi ndjekur e për shkak studimeve që bëjmë në fushën e krimeve kibernetike, unë kam vënë re dy deklarata, dy apele mund të them, goxha drithëruse për interesat tona, sidomos të Ministrit të Mbrojtjes së Republikës së Shqipërisë, i cili në deklaratën e parë tha që jemi shumë të pasigurt nga krimi kibernetik, sidomos për çështjet e sigurisë kombëtare, se edhe këto të dhëna janë një pjesë, një puzzle i vogël i asaj të përbashkës të madhe që përbën sigurinë tonë, dhe kur flasim për sigurinë tonë, flasim për sigurinë publike, që është pjesë e sigurisë kombëtare. Dhe e dyta, në herën e dytë që ai ka folur, ka bërë një apel që të kemi një mundësi të trajtojmë më mirë personat që merren IT, inxhinierët IT, teknologjisë informacionit që merren, duke ju referuar të njëjtën pak si mund të punoni në privat. Pse? Sepse shteti është në kushte emergjente të një rreziku të madh për rjedhjet e informacionit nga sulmet kibernetike të jashtme ose nga brenda institucionit. Është ose jo e qëllim të kjo histori dhe ky publikim, sigurisht që do duhet të hidhet dritë nga ana e prokurorisë, sepse është një ndër skandalet më të mëdha të ndodhura kohët e fundit, sepse në fakt në Shqipëri jemi mësuar të shohim shumë skandale. Kolegu Bajrami, nëse do më lejosh, edhe vetëm të shohim vetëm pak, lutem, cënimi i dhënave personale në këtë rast është besoj unë shumë i madh se sa rasti i parë, se nëse në dhënat e patronazhistëve që fatkeqësisht prokuroria ende nuk kemi një person përgjegjës, një dosje që filloi nga prokuroria posaçme kundër korrupsionit krimit të organizuar, pasi ishte dyshuar se kishim të bënim me çështje me krim zgjedhor, mbasi konstatuan që nuk kishim element krimi zgjedhor, i kaloi prokurorisë Tiranës dhe ende 9 muaj mbas kallëzimit të bërë dhe fillimit hetimit për këtë çështje ende nuk kemi një person përgjegjës. Por pasiguria dhe cënimi edhe më i madh në këtë rast të dytë është prej faktit se aty zbulohen ashtu siç u përmend nga profesori, në fakt edhe persona agent të krimit organizuar, agent policie, përmendën ushtarak të gjitha gradave dhe besoj edhe cënimi është shumë më i madh. Është cënimi sigurisë kombëtare, sigurisht prokuroria do duhet ta hetoj këtë skandal, do duhet të gjej persona të përgjegjës, sepse nëse kjo nuk hetohet, atëherë do thotë që një koleg i joni përdori një shprehje shteti ka rënë dhe unrojt mos jetë realisht kështu që të krijohet të tension. Po të rikthehemi tek ngjarja për cilën është edhe tema kryesore e emisionit. Kush e nxori në prit Hekuran Billën? A janë strukturat policore dhe zyrtarët e policisë apo të shërbimit informativ shtetëror të përfshirë? A janë hetuar lidhjet e tyre me autorët e dyshuar të ngjarjes? Si u vra Hekuran Billa ndërkohë që vëzhgohej nga shërbimi informativ shtetëror? Në pjesën e parë të dokumentarit, emisioni Në Shënjestër ka hedhur dritë mbi të gjitha lëvizjet e fundit, pra urtë e fundit e Hekuran Billës përpara asaj të binte prej atentatit, është zbardhur dëshmia e mikut të tij që e shoqëroi në Durrës, ai tregon për tre valigje që Hekuran Billa mori prej portit, edhe pse mbetet mister se çfarë kishte brenda tyre, dhe ndërkohë zbardhet edhe dëshmia e vllajt se si mësoi ai për ekzekutimin. Ndjekim këtë pjesë të parë të dokumentarit dhe kthehemi për bisedë në studio. Një atentat i rëndë tronditi mbrëmjen e herët të 11 vjeçorit 2020 Tiranën. Në atë që fillimisht u duk si një aksident, por që shpejt u kuptua se breshëria e plumbave të derdhur ishin një sulm i organizuar, i mirë koordinuar. Hekuran Billa, 40 vjeç, isha poliruar me kusht nga burgu, po lëviste me makinën e tij tip BMW X6 ngjyrë të bardhë në zonën e komunës së Parisit, kur automjeti i tij ra në pritë armatosur. Siç treguan më pas edhe pamjet filmike, atentatorët kishin llogaritur me përpikmëri çdo lëvizje të tij. Dhe jo vetëm, por kishin mbajtur në vëzhgim të gjithë personazhet e afërt që lëviznin rreth tij, për të mos i lënë asgjë rastësisë. Natën e ngjarjes, Billa ishte nisur për të marrë motrën e tij pranë një qendre tregtare. Aty, ku ajo kishte në pronësi një dyqan këpucësh. Ishte ora 22 e mbrëmjes, kur vetëm pak metra larg hyrjes së objektit, makina me të cilën u thonte u zu në prit nga breshëria e plumbave. Gjithçka ndodhi në pak sekonda. Fillimisht,
një automjet i parkuar dysh i bllokoi rrugën. Më pas, sapo makina me billa në timon uli shpejtësin, mjeti tip Benz me portobagazh e parakaloi dhe e qelloi furishëm në xhamin e parëm të shoferit. Edhe pse preja atentatit u përpoq të largohej, duke u përplasur me dy automjete të tjerë. Plumbat e shumtë që u derdhën mbi të, nuk e dhanë asnjë mundësi të shkonte më tej. Atentatorët ishin menduar gjithçka. Për të shmangur panikun dhe për t'i dhënë mundësi vetes për t'u larguar në kohë, ata përdorën një automatik MP5 me silenciator. Kjo ishte edhe arsyeja pse qytetarët që popullonin zonën në atë moment menduan se kishin të bënin me aksident dhe jo me një atentat. Policia gjeti në vend ngjarje 30 gëzhoja, ku 11 plumba, 2 në kokë dhe 1 në trup, i morën jetën me një herë hekura mbidhës. Personi i fundit që e shoqëroi në të gjithë përditshmërinë e tij ishte miku i tij, Elton Puci. Personi që tregoi përpara policisë të gjitha lëvizjet që 40 vjeçari kreu ditën para ekzekutimit. Një dëshmi interesante që hedh dritë mbi itinerarin që mund të kenë ndjekur edhe vrasit, që ishin vënë në gjurmë të viktimës së tyre. Rreth orës 08:00, kam komunikuar në telefon me Hekuran Billën dhe e lam të takoheshim tek thesa e Kamzës, pasi do iknim në kruj, sepse ai donte të merrte një vërtetim në gjykatë, pasi ishte me detyrim paraqitje. Pasi jemi takuar, u nisëm në drejtim të krujës me automjetin e Hekuranit, një BMW X6 me ngjyrë të bardhë, me targë angleze. Diku rreth orës 09:30, kemi arritur në kruj dhe aty takuam vëllain e avokatit të Hekuranit, i cili quhet Aldo Tabaku. Të tre ulëm në një lokal. Aty erdhi dhe avokati Aldos, i cili i dha vërtetimin Hekuranit. Diku rreth një orë pasi ishim ulur, në tavolinë erdhi dhe një djalë rreth 32-33 vjeç, i cili quhej Redi, dhe me sa diun ka qenë në burg me Hekuranin. Rreth orës 11:00, u ngritëm dhe u nisëm për në Tiranë. Rreth orës 12:00, mbërritëm te Casa Italia dhe aty u ndam. Rreth orës 14:00, kemi dalë sërish dhe jam takuar me shokun e tij që quhej Kliton Terziu. Dhe jemi nisur së bashku në drejtim të Durrësit, pasi kisha për të marrë një automjet në portën e Durrësit, të cilin e kishte porositur Hekurani për kompaninë e tij. Rreth orës 15:00 kemi arritur në portë dhe kemi filluar procedurat e zhdoganimit të automjetit. Nga porti jemi larguar rreth orës 20:00. Më pas kam marrë tre valixhe, të cilat ndodheshin në automjet dhe kam shkuar për t'ia çuar Hekuranit, i cili ndodhi në një lokal në afërsi të urës së Dejlanit. Kur kam arritur aty, kam parë Hekuranin në shoqërinë e një vajze bjonde që nuk e njeha. Rreth orës 21:00, Hekurani nis drejt Tiranës. Kemi shkuar në shtëpinë e tij në fshatin Domje për të lënë automjetin e zhdoganuar. Ky është edhe momenti i fundit, kur miku i tij u pa në të gjallë me Hekuran Billën. Vetëm pak orë më pas, ai do të mësonte edhe lajmin e ekzekutimit të tij. Informacionin e mori nga vëllai i Hekuranit. Pasi kemi lënë automjetin, jemi nisur në drejtim të Kamzës. Pa hyrë në Kamës, më ka telefonuar vllai i Hekuranit, i cili quhet Elmi, dhe më ka thënë se kishin qelluar me armë Hekuranin. Jam kthyer më një herë në drejtim të Domjes, pasi mendova se kishte ndodhur tek shtëpia e Hekuranit. Gjatë rrugës mësova se ishte bërë një vrasje në komunën e Palisit. Meqense isha afër spitalit ushtarak, shkova për të parë se mos e kishin çuar aty Hekuranin. Pasi pyeta, më tha se nuk kishin asnjë me këtë emër në spital. Aty gjeta vllajën e tij, Elmiun, dhe motrën e tij, të cilën e ka marrë me vete, dhe jemi nisur në drejtim të qendrës. Si në çdo krim tjetër të rënd të këtij lloji, makina e autorëve u gjetë e shkrumbuar vetëm pak kohë pas ndodhjes së ngjarjes. Të herë në fshatin Prez të Tiranës. Automjeti që u përdor në krim u rezultua më vonë se ishte vjedhur në qytetin e Kukësit, ndërsa targat i përkisin një tjetër automjeti të vjedhur në Lesh. Në të njëjtën metodë, me të cilën ishin kryer edhe krimet të tjera të përmasave të ngjashme. Ndërkohë, që dyshimet ishin se një tjetër automjet e kishte ndjekur viktimën në Tiranë, përgjatë gjithë ditës së ngjarjes, përpara se të ekzekutohej atë mbrëmje në zonën e komunës së Parisit. Por kush ishte interesuar të vriste Hekuran Billën, dhe cili ishte aktiviteti i tij kriminal dhe jeta e re që kishte krijuar për t'u fshehur kundërshtarëve që kishte krijuar kohë pas kohe? Ku kishte ndryshuar edhe pamjen e tij? Fizionomia e re, që me gjithë ndryshimet në generalitetet e portret, nuk mundën t'i shpëtojnë jetën. Kush ishte vajza bjonde, me të cilën ai shoqërohej muajt e fundit? Dhe lidhja e saj e dyshimt me armiqtë të dashurit të saj? Cila ishte vrasja që ai kishte kryer në Britaninë e Madhe dhe për të cilën përndiqej? Hekuran Billa, që mbante edhe emrin e ndryshuar Herald Bilali,
nuk ishte një emër i panjohur për drejtsinë e huaj dhe atë shqiptare. Në 14 tetor 2006, ai ishte përfshirë në vrasjen e Prel Markut. Ngjarje kjo e ndodhur në Park Royal në një bar në Londër, të cilin u akuzua nga drejtësia britanike se e qelloi me një plumb në kokë. Krim ku mbeti i plagosur edhe pronari lokalit, Musa Rahmani, si dhe dy persona të tjerë. Për këtë ngjarje, në 2008, Bill u shpall fajtor nga gjykata e kurorë Snaresbrook në Britaninë e Madhe. Me akuzën e vrasjes së 22-vjeçarit Prel Marku, vrasja e mbetur në tentativë 2 herë, si dhe plagosje me dashje, ku për këto akuza u dënua me burgim të përjetshëm. Detajet e krimit u konfirmuan edhe përmes një shkrese që oficeri kontaktit në Mbretërinë e Bashkuar ju përcolli autoriteteve shqiptare. Më datë 14/10/2006 është vrarë Prel Marku dhe janë plagosur Petrit Brahoj dhe Agron Gjoni, ndërsa Musa Ramani u hodh nga dritarja për t'i shpëtuar plumbave. Për këtë arsye, Hekuram Billa u dënua me burgim të përjetshëm më datën 15/10/2008 nga gjykata e Snaresbrook. Ky shtetës është arrestuar në Danimark më datë 2/9/2007 dhe është ekstraduar në Angli më datë 14/11/2007, ku ka rezultuar se Hekuram Billa alias Herald Bilali është gjetur fajtor për një vrasje të ndodhur mes dy banda shqiptarësh dhe kosovarësh që vodhën një hësore të parkimit. Vjedhja nga këto dy banda ishte rreth 1.2 milion pound në vit. Përmes e njëjtës shkres, konfirmoi se për ngjarjen ishin hetuar edhe gjykuar edhe 4 persona të tjerë. Përkatësisht, Ermal Terziu ishte gjendur fajtor për dhënien ndihme të autorit. Kujtim Spahiu ishte shpallur fajtor për vrasje dhe 3 tentativa vrasje, teksa 2 persona të tjerë ishin shpallur të pafajshëm. Ndërsa në një shkresë të dytë, zyra e oficerit ndërlidhës në Londër i tërhiqte vëmendjen e autoriteteve shqiptare, lidhur me rrezikshmërinë e personit në fjalë. Edhe pse ishte në burg, Hekuram Billa sipas tyre vazhdonte të ishte i përfshirë në krime. Jemi rikthyer. Bajrami, sikurse pat në pjesën e parë dokumentarit, të flitet për një personazh me shumë dritë. E kishte kryer një vrasje në Londër, u ekstradua në Shqipëri, u lirua më pas me kusht. A mendoni ju se kjo ngjarje mund të parandalojë, marrë në konsiderat faktin që Hekuram Billa ndërkohë vëzhgohej nga strukturat lizbatuese? Klodina, a mund të parandalojë ngjarja? Çështja është që Hekuram Billa, me gjithë dënimin që mori në Mbretërinë e Bashkuar, drejtësia shqiptare, gjykata e apelit, të paktën atje çoi dënimin në 25 vite burg. Dhe në një kohë që ai kishte të paktën nga momenti kur ishte dhënë dënimin në vitin 2008, në vitin 2019 ai ja doli edhe të lërë qelitë e burgut dhe ja doli të largohet nga qelit 5 vjet e 4 muaj para kohës së duhur të dënimit. E gjithë kjo fal një skemë, në fakt një gjyqtari që tashmë është përjashtuar me vendim të kolegjës, edhe emri i avokatit Aldo Tabaku që u përmend edhe në material, në fakt një skemë që pohetohet tashmë nga pohetohet është në gjykim fakt nga ana e gjykatës posaçme, ku gjyqtarja Enkeleida Hoxha përmes avokatit Aldo Tabaku kishte ngritur një skemë korruptive në gjykatën e Krujës, ku mundsonte personazheve që vuanin burgun në burgun e Fushkurës për lirim parakoshëm. Unë dua të kujtoj që në vendimin e gjyqtares Enkeleida Hoxha ishin 3 momentet cilat e liruan Hekuram Billën: ishte sjellja mirë në qelitë e burgut, argumenti i gjykatës gjithmonë ishte gjendja e tij familjare, kishte prindrit të moshuar për cilët duhet kujdesej. Njëkohësisht ai ja kishte dalë të merrte nga ana e zyrës shërbimit provës një notë pozitive, pra që mund të lirohej para kohe nga qelia. Dhe finalja, momenti tjetër, ishte ai kishte siguruar dhe një kontratë pune me një zyrë avokatie në Tiranë. Pra, mbasi dilte nga qelitë e burgut, do të punsohej. Në fakt, tashmë besoj se nuk vlen ta diskutojmë referuar faktit personazhit ose gjyqtarja e cila që nuk është më pjesë e gjyqësorit dhe që e ka liruar, pra mjafton dyshimi pse ai është liruar në kundërshtim me ligjin para kohe, por patjetër një personazh me këto shkuar kriminale dhe një personazh që lirohet kaq herët, patjetër që është një subjekt që do jetë në shinjestër të një krimi pasardhësh, ashtu siç ndodhi në fakt. Dhe nëse drejtësia do të kishte funksionuar siç duhet, mbase edhe nuk do kishte vdekur sot dhe nuk do ishte vrarë Hekuram Billa. Profesor, pyetja ime për ju është e tillë.
A janë personazhe të tillë që veprojnë të vetëm apo ka një grup njerëzish të cilët kujdesen për ta nga jashtë, për t'i nxjerrë ata nga burgu dhe më pas për t'i rifutur sërish në botën e krimit, pra si lëviz bota e krimit, ajo bota e nëndeshme që ne në fakt fillojmë ta prekim nga afër vetëm kur ka ekzekutime, kur ka ngjarje apo histori të tilla. Po ta trajtojmë si fenomen. Sigurisht, tek fenomeni tashmë. Në staturën që un kam edhe si profesor i kriminologjisë, pra për shkaqjet e këtij lloji kriminaliteti, ne mund të themi që këtu jemi në një krim jo të organizuar ashtu siç e njohim ne, kombëtar, po transnacional. Që do të thotë ka një linjë vertikale që fillon që nga vendet evropiane dhe pastaj mbrin në Shqipëri dhe pastaj kthehet në horizontale. Që do të thotë shtrihet ka një shtrat të organizimit të brendshëm sipas të gjitha linjave që vijnë nga ato ndërkombëtare. Dhe këto marrin dhe procesojnë më te organet gjyqësore, prokurori, polici, shërbime inteligjente, gjithçka i vënë në veprim dhe në shërbim të këtyre organizatave kriminale. Po si ka mundësi që shteti nuk dinë asgjë, ndërkohë tani, që ju flisni kemi për krim vertikal, horizontal, etj. Tani, këto krime, ashtu si i trajtojmë ne në teorinë e krimit të organizuar, kanë rreth 20 vjet që kanë gjetur një shtrat të konsoliduar në Republikën e Shqipërisë, po flitet në tërësi për të gjithë Ballkanin Perëndimor. Pse? Sepse ne jemi akoma vende të një tranzicioni të gjatë në problematika sociale etj., ku sigurisht edhe sundimi i ligjit e gjithë këto parametrat e tjerë të konsolidimit të shtetit së drejtës janë ende të dobta ose në fazën më modeste të mundshme dhe mbijetesa këtyre grupeve është shumë normale, mund të them është parajs. Tani, për të dalë në një strukturë tjetër, ne kemi të njëjtat gabime që nuk i kemi reflektuar në strukturën e brendshme të sigurisë kombëtare që kishte Shtetet e Bashkuara të Amerikës përpara 11 shtatorit. Ne kemi shumë struktura të sigurisë kombëtare, por nuk kemi një kupol që t'i organizojë të gjitha bashkë në lidhje me shkëmbimin e informacionit. Për më tepër, kur ky informacion vjen nga jashtë. Pse? Të gjitha oficer kontakti sjellin informacione nga grupe kriminale, eksponent me rrezikshmëri të lartë shoqërore, me primtarinë e tyre në të gjitha këto institucione të tjera partnera e sjellin në Shqipëri. Por problemi është që un kam pasur kemi zyrën ndërlidhse ja, në Britaninë e Madhe, po, pra un kam pasur për disa vite vet kam qenë i pajisur vet me dokument. Un kam qenë i pajisur vet për disa vite me dokument për njohjen e sekretit shtetëror. Dhe kam parë në ato dosje që ne hetonin ato. Un kam parë një mos rakordim të, jo vetëm të institucioneve, po edhe të vonesa në datat e reflektimit të njoftimeve që vinë nga ndërkombëtarët për eksponentë të caktuar të krimit organizuar në Shqipëri. Që do të thotë kishte ardhur në shtator dhe këta vjen në veprim në nëndor. 2 muaj, ai ka pasur kohë të pres biletën, të ikin Dubaj, të kthehet, shkoi prapë, marrë shpëmi qira dhe përfundimisht të largohet njëra mirë me gjithë familje. Çka janë këto vonesa kaq të mëdha? Këto vonesa blihen apo janë thjesht neglizhencë? Për më këto janë disa pikpyetje shumë të mëdha që kërkojnë me do e mos që ky sistem, kjo strukturë të mbylli shtigjet që këto mos ndodhin më, se janë shumë flagrante. Atëherë, si u vra Hekuran Billa, është një histori, kush e nxorin prit në fakt është pyetja, por ne kemi ndërtuar një pjesë të dytë të dokumentarit, si arriti Hekuran Billa të shpëtonte dënimit me burgim të përjetshëm, më pas të lirohej me kusht, sikurse e tha kolegu Bajrami, ai u lirua me kusht nga gjyqtarja Enkeleda Hoxha, e cila për këtë arsye është përjashtuar nga radhët e sistemit të drejtësisë e tashmë është duke u mbajtur në qeli për shkak se dyshohet për korrupsion. Në pjesën e dytë të dokumentarit do t'rregojmë të gjitha makinacionet që janë bërë për ta liruar me kusht Hekuran Billën, ndërkohë do zbardhen për herë të parë dëshmitë e motrave të Hekuran Billës, të vllajit të tij, dyshime që ato kanë. Dhe më pas do të kemi edhe një pjesë mjaft interesante se si prokuroria po shkon drejt një dështimi të mundshëm të provimit të akuzave ndaj Viktor Markut dhe nipit të tij Sebastian Mali të dyshuar si autor të ekzekutimit për motive gjakmarje dhe hakmarje. Është një pjesë mjaft interesante, zbardhet edhe dëshmia e plot e Adiola Lakrës, vajzës e cila bëri disa muaj burg si e dyshuar që e nxori në prit Hekuran Billën. Janë detaje mjaft interesante, do të shikoni pamje nga dosja hetimore, do të shikoni gjithashtu fotografitë personave të dyshuar, mënyrën se si prokuroria ka hetuar, por në finale gjasat janë që ajo të mos e
ngrej zyrtarisht akuzën ndaj Viktor Marku dhe Sebastian Malit. Ndjekim këtë pjesë të dytë dokumentarit dhe rikthehemi për bisedën në studio. Por edhe pse vuante burgimin e përjetshëm në Britaninë e Madhe, Hekura Mbilla arriti të shpëtonte hekurave të drejtësisë ishullore. Ai shfrytëzoi të drejtën ligjore për vuajtjen e dënimit në vendin e origjinës dhe për këtë arsye, në vitin 2007 u ekstradua nga autoritetet britanike në Shqipëri. Me sa duket, jo pa një qëllim të mirë menduar. Vetëm 7 vite më pas, në vitin 2014, gjykata e shkallës së parë në Shqipëri i njohu vendimin e gjykatës britanike, atë me burgim të përjetshëm. Por çuditërisht në vitin 2016, magjistrati i gjykatës së apelit, Lefter Jahaj, prishi këtë vendim të drejtësisë britanike dhe vendosi dënimin përfundimtar të Billës me 25 vite burgim. Në vendim thuaj se Hekuran Billa duhet të vuante dënimin nga dita e arrestimit në Shqipëri, 15 nëntor 2007. Pra, sipas këtij vendimi, edhe pse çuditërisht shumë zemërgjerë, ditën e ekzekutimit, viktima duhet të ishte në qeli dhe jo të lëviste ilirë. Pasi kishte kryer vetëm gjysmën e dënimit të dhënë nga gjykata e apelit. Por në fakt, për ta ndihmuar të ishte i lirë, Hekuran Billës i kishte shërbyer një tjetër vendim absurd i drejtisë shqiptare. Ai kishte lënë qeli në shkurt të vitit 2019. Ky lirim ishte bërë i mundur nga gjyqtarja e Krujës, Enkelejda Hoxha. Ndërsa duhet të vuante edhe rreth 10 vite dënim. Gjyqtarja Hoxha i kishte njohur të dënuarit disa amnisti, duke i falur 5 vitet e fundit të dënimit, si dhe duke nxjerr nga burgu në shërbim prove. E njëjta gjyqtare që kishte liruar para kohe nga burgu edhe shumë brasës të tjerë dhe krer bandash kriminale, disa prej të cilve me njohje dhe lidhje të forta me Hekuran Billa. Magjistrate që u ndëshkua me masën disiplinore të shkarkimit nga detyra nga ana e këshillit të lartë gjyqësor dhe për shkak të lirimit të padrejtë të Billës dhe që sot ndodhet po vetë pas hekurave të qelisë, e arrestuar nga SPAK, në vendin ku në fakt duhet të ishin ende vrasësit që liroi. Lirimi i parakoshëm nga burgu i Hekuran Billës, sigurisht që duket se nuk i shpëtoi vëmendjes armiqve të tij, të cilët nisën menjëherë punën për organizimin e eliminimit të tij, që dukej se kishte të bënte me vrasjen që ai kishte kryer në Londër. Dyshimet mbi autorsinë e vrasësve dhe lidhjen me krimin e ndodhur në Londër i pohojnë në policie dhe vëllai i viktimës. Elmi Billa u tha hetuesve se në vitin 2008, vëllai i tij ishte dënuar në shtetin anglez për vrasjen e prel Markut. Në vitin 2019, pasi ka dalë nga burgu, Hekurani është marrë me tregti. Kote fundit ka hapur një pikë për dhënjën e mjeteve me qira. Pas lirimit kemi jetuar në të njëjtën shtëpi. Hekurani nuk ka patur asnjë problem tjetër përveç se me familjen Marku. Dyshimet për vrasjen e vëllait i kam vetëm te kjo familje. Në cilësinë e personit që kishte DNA për rrethanat e ngjarjes, policia mori edhe dëshminë e njërës prej motrave të Hekuran Billës. Ajo mohoi që vëllai i saj të kishte lidhje me krimin e ndodhur në Londër, ku ai akuzoi si nga gjykata, ashtu edhe nga familja Marku. Në lidhje me familjen Marku, dua të sqaroj se vëllai im nuk e pranonte të kishte kryer krimin. Për këtë arsye nuk kërkonte pajtim. Hekurani nuk ka patur asnjë problem tjetër dhe ecte pa probleme në rrugë. Por motra tjetër e Hekuran Billës, edhe kjo e pyetur në polici, ndryshe nga motra e parë, pranoi se problemi i vetëm që kishte vëllai i saj ishte me familjen Marku. Madje sipas informacioneve që kishte, kjo familje kishte bërë fest për vrasjen që ata kishin kryer. Gjatë pritjes së ngushëllimeve, persona të ndryshëm më kanë treguar se familja Marku kishte bërë fest, duke thënë se kishin marrë hakun e vllajt që i kishte lënë amanet babai i tyre. Në familjen e tyre nuk i ka shkuar asnjë person për të çuar fjalë në lidhje me këtë vrasje sipas kanunit. Problemi vetëm që Hekurani ka patur ka qenë me këtë familje dhe dyshimet e vetme në lidhje me vrasjen janë familjarët e prel Markut. Nisur nga këto dëshmi, por edhe inkriminimi e Hekuran Billës, referuar dosjes së drejtësisë, grupi hetimor shkoi drejt ndalimit të autorëve që ishin të afërm të prel Markut, të ekzekutuar në Londër nga Hekuran Billa. Në të ditë pas vrasjes së Billës, në 19 qershor 2020, policia e Malit të Zi arrestoi me kërkesë të homologëve të saj shqiptar, Viktor Markun, vëllain e prel Markut të vrarë nga Billa. Edhe ky me një të shkuar kriminale.
pasi në vitin 2013 ishte dënuar nga gjykata e kurorës në Harrow me 6 vite burg për veprën e organizatës kriminale me qëllim grabitje, ndërsa ishte skeduar edhe në shtete të tjera europiane për përfshirje në veprimtari kriminale. Ndërsa një ditë përpara se të arrestonte Viktor Marku, policia kishte ndaluar edhe Sebastian Mali, nipin e tij. Sipas grupit hetimor, Mali, që i mohoi akuzat në gjykatë, kishte pasur rolin e vëzhguesit në atentatin e kryer. Ai ishte dalluar gjatë qyrjes së kamerave, teksa ditën e ngjarjes bebiste në zonën e komunës së Parisit, ku u krye atentati. Por ai tha se ndodhej aty fare rastësisht, pasi po bënte pazar. Mbi këta dy persona, rëndoi akuza e vrasjes për shkak të gjakmarrjes dhe armbajtjes pa leje. Në datë 29 qershor, 18 ditë nga krimi, policia arrestoi edhe 26-vjeçaren, Adiola Lakra. Te fundit, u ndalua si bashkëpunëtore në ekzekutimin e Hekuram Billës. Ereja, që kishte lidhje me viktimën, dyshoi se kishte bashkëpunuar me Sebastian Malin dhe Viktor Markun me qëllim ekzekutimin e të dashurit të saj. Ajo dyshoi se kishte marrë në telefon Hekuram Billën para krimit dhe i kishte lënë takim në zonën e komunës së Parisit, aty ku edhe po prisnin vrasit. Por Adiola Lakra mohoi të kishte dieni për rrethanat e vrasjes. Ndërsa pohoi gjatë marrjes në pyetje një fakt të jetë interesant. Atë, që përpara se të ishte e dashur e Hekuram Billës, ajo kishte qenë e lidhur prej afro 2 vitesh me Sebastian Mali, nipin e Prel Markut, të brar nga Billa në Londër. Me viktimën kam patur një lidhje dashurore dhe asgjë tjetër. Me Sebastian Malin kam patur një lidhje rreth 2 vite më parë, gjatë kohës kur kam qenë komshime të. Lidhja ka zgjatur 2 vite dhe shkëputja mes nesh erdhi pasi marrëdhënia jonë nuk po funksiononte më. Ditën e ngjarjes me sa mbaj mend nuk kam komunikuar në telefon me Sebastianon dhe familjarët e tij. Në mbrëmje kohë e cila mund të ishte pas ngjarjes, kam parë Sebastianon me makinën e tij Smart pranë shtëpisë së tij pasi jemi komshinj. Vendet e takimeve mes me dhe Kuranit nuk kanë qenë gjithmonë në të njëjtin vend, ku ai u vra të natë. Më lind një dyshim që Kuranin ose mua mund të na ketë ndjekur ose vëzhguar dikush deri në vendin e takimit. E pyetur nga grupi hetimor se përse e theu aparatin celular me të cilin komunikoi për herë të fundit me viktimën, Adiola Lakra u shpreh se e kreu këtë veprim në kushtet e tronditjes së fortë. Pasi mora vesh që Kuranin e kishin vrarë, pësova një tronditje të fortë psiqike. Përveç telefonit tim kam thyer edhe disa orë ndihmë shtëpiake. Nuk mbaj mend çfarë numri celulari kam patur. Ditën e ngjarjes, me sa mbaj mend, më ka telefonuar viktima e Kuran Billa rreth orës 17. Unë isha në teg me një shoqen time, Sara quhej, mbi emrin nuk ja kujtoj. E lam të takoheshim rreth orës 8 apo 9 të darkës tek qendra Kristal në komunën e Parisit, pasi atje kishte një punë tjetër. Mjeti me të cilin unë kam qarkulluar është pronëimja dhe gjithmonë e parkoja para shtëpisë time. Ditën e ngjarjes paradite kam qenë në Durrës, aty kam qenë prej 2-3 ditësh. Rreth orës 15 jam kthyer në shtëpi. Kam qëndruar fillimisht aty dhe më pas kam shkuar në tek, siç e shpjegova edhe më lart. Rruga që unë kam ndjekur ka qenë nga shtëpia ime tek qendra Kristal për të takuar Hekuranin. Nga burgu 325, ku vuante para burgimin, Adiola Lakra dëshmoi gjatë intervistimit nga grupi hetimor se gjatë rrugës për të takuar të dashurin e saj, nuk ishte parë asnjë prej familjarëve të shtetasit Sebastian Omali, të dyshuar për vrasjen e Hekuram Billës. Personi i fundit i ndaluar për ekzekutimin e Hekuram Billës ishte 33-vjeçari, Petrit Jackson Pusi. Pusi, i njohur si shok i ngushtë me Viktor Markun, u arrestua më 30 qershor në qytetin e Shkodrës për një vepër tjetër penale. Ai dyshohej se ka qenë personi që drejtoi makinën me të cilën u krye atentati ndaj Billës. Pusi nuk e mohoi që kishte njohje me Viktor Markun, ekzekutorin e dyshuar të Hekuram Billës, por mohoi të ishte i përfshirë në krim, duke thënë se natën e ngjarjes kishte qenë në shtëpinë e tij në Shkodër. Si alibi, ai përdori faktin që ishte në arrest shtëpie për një ngjarje të kryer vetëm disa kohë përpara se të ekzekutohej Hekuram Billa. Ai nuk u mor në akuzë, pasi një profil ADN-je, i përftuar nga mbetjet biologjike të gjetura në makinën e krimit, nuk rezultoi i përputhshëm me kodin e tij gjenetik. Viktor Markun e kam kushëri të largët të dajave të nënës ime. Ai banon një distancë rreth 500 metra nga banesa ime. Kemi vite që njihemi dhe komunikojmë me njëri tjetrin, por nuk është se kemi ndonjë miqësi. Sebastian Malin e njoh si fytyrë pasi është nipi i Viktorit, por nuk kam muhabet me të. Natën e vrasjes së Hekuram Billës kam qenë në shtëpinë time për shkak se kisha një masë sigurie, arrest shtëpie nga gjykata. Daj dhe nip, Viktor Marku dhe Sebastian Mali u liruan më 27 shtator 2021 nga qelit dhe pëmbahen në arrest shtëpie. Ku edhe pse policia i arrestoj me bujë, edhe pamjet filmike e tregonin lëvizjet e tyre në zonën dhe orarin e krimit,
Prokuroria kërkoi pushimin e çështjes në ngarkim të tyre, me arsyetimin se pamjet e kamerave të sigurisë ishin të dobta. Dhe për këtë arsye, nuk shërbeni si provë. Ndërkohë që gjykata e ka kthyer sërish çështjen në prokurori, duke arsyetuar se hetimet janë të paplota dhe provat nuk janë analizuar në harmoni me njëra tjetrën. Po kështu, Adiola Lakra, e cila dyshohej se nxori në prit të dashurin e saj Hekuran Billa, u lirua nga qelia më herët, më 11 tjershor 2021, duke u lënë nga gjykata në arrest shtëpie me detyrim paraqitje. Por afro një vit nga atentati, në qeli nuk ka mbetur asnjë nga të dyshuarit. Me krimin, që me gjas mund të hap një tjetër prelud gjakmarje mes dy familjeve nga veriu i Shqipërisë, ku pyetjet që ngrihen janë të shumta. Përse dështoi policia t'i mbyllte në burg të dyshuarit, kur deklaruan se kishin prova për autorsinë e tyre në krim? Si është e mundur që kamerat nuk u dërguan jashtë vendit për ekspertizë? Çka mund të sillte një tjetër rezultat për sa i përket hetimit të çështjes? Kush e vrau Hekuran Billën dhe cilët ishin njerëzit e interesuar për ta eliminuar atë? Këto pyetje dhe shumë të tjera janë ato të cilat duhet të rëndojnë edhe sot mbi drejtësinë, që duhet i jap një përgjigje vrasjes që tronditi Tiranën, që me shumë mundësi po shkon drejt arkivimit të shpejtë si një dosje pa autor. Jemi rikthyer, Bajrami dua ta nisim së bashku. Viktor Marku, i dyshuari kryesor, nipi i tij Sebastian Mali dhe Adiola Lakra janë tashmë të lirë. Me shumë gjas, akuzat ndaj tyre do të pushohen tërsisht. Përse po dështon sërish prokuroria për të provuar këtë akuzën e vrasjes së Hekuran Billës, përsa kohë që ka pamje filmike, ka dëshmi, ka shumë prova që mund ta çojë në zbardhje dhe në ndëshkimin e autorëve të dyshuar? Klodena, mbase kemi të bëjmë një padëshirë për të zbardhur këtë krim, por nga ana tjetër mbase dhe me një nxitim të policisë, edhe me gjithë provat e mbledhura, dhe duhet kujtojmë që u arrestuan me shumë bujë dhe në fakt në një kohë shumë shkurtër pas ngjarjes, arrestimi i Viktor Markut dhe Sebastian Malit, edhe vetëm pak ditë më pas edhe vajza Adiola Lakra, e cila u dyshua, dhe të paktën ata mbetën në arrest në burg. Ne kemi ndjekur masat e sigurisë të treve në fakt. Qëndrimi i tyre ka qenë mohues në të treja rastet. Gjithsesi, tani jemi në kohën kur ata janë liruar, masa e sigurisë është zbutur, prokuroria ka kërkuar pushimin akuzës, ndonëse është rikthyer dosja për plotësim të hetimeve. Besoj se mbasi është ose pa dëshirë e prokurorisë, ose mbasi edhe një përfshirje strukturave të caktuara që kanë ndihmuar në kryerjen e këtij krimi, kur flas gjithmonë segmente shtetërore. Kjo referuar dhe faktit të punojësve të policisë apo agjentëve të shishit, të cilët e kanë vëzhguar dhe kanë që ka rezultuar që kanë loguar në sistemin Teams për emrin e Hekuran Billës, pse prapësisht një gjitha oficer policie që kanë pasur nën vëzhgim Hekuran Billën, amos ndoshta ndonjë prej tyre është personi që e ka tradhtuar, që ka bashkëpunuar me autorët e ekzekutimit. Gjitha këtyre pikpyetjeve prokuroria duhet u kishte dhënë përgjigje të provuar tretë për këtë, por duhet kaloj pak te Karamuço pat në ndërprer. Kolegu Bajrami tha me të drejtë që policia nxitoi në arrestimin e personave të dyshuar. A ndodh shpesh ju si profesor dhe si njëri që e njini kriminalistikën, që kur policia nxiton t'i vërë një emër, një ngjarje caktuar, të dëmtoj provat apo të dështoj me sukses, nëse mund t'a themi në këtë formë? Këtu vjet në dyshim, vjen në dyshim disa element, po mbi të gjitha profesionalizmi. Në të gjithë botën, në momentin që ti fillon arrestimet mbas një ngjarje, aty i vjet dafina, i vjet kurora e suksesit, e lavdisë së këtyre institucioneve, lizbatuese, dhe thuhet, ok, gjithçka mori fund. Dhe pastaj, gjykimi është thjesht një formalitet, që do të thotë, ti ke kopësitur të dosje, po flasim me termat, pra, ke prova të pakundërshtueshme për këta njerëz. Ne nuk mund të vazhdojmë akoma me shkollën e sovjetëve që e merë njerë dhe pastaj ndërton provën gjatë rrugës. Kjo histori ka marrë fund. Janë bërë kurse, janë bërë shkollime, pa fund të gjithë këtyre. Po të kuptoj, i shikojmë sot ekspert. Është aftësi, është korrupsion. Ja, dhe do ta shpjegoj. Janë bërë kurse, janë harxhuar jo miliona, po mund të them miliarda për profesionalizmin e këtyre njerëzve. Dhe ajo që kemi diskutuar së bashku, edhe me ekspertë ndërkombëtar ka qenë, bollmë me këtë lloj eksperiencë. Eksperienca po se bëre dosin kaq, mos vepron tërë.
mos ka pas njëri. Se prish provat e tjera, që mund të jenë vërtet indirekte, por që forcojnë akoma dhe më shumë këto që ke ti në dosje. Nëse ti nisesh me provat dyshimta, nisesh me disa para në xhep, nisesh me influenca, nisesh me SMS, e nisesh për të prishur me veprimet të tua, një sken krimi, një informacion, e një prov, e një informator, pse jo? Të gjitha këto ty të çojnë që ta kesh si parakusht këtë për të prishur gjithçka në përgjithësi. Është një nxitim profesor, më fal Klodiana, pa dal nga tema, kemi pasur vetëm një ngjarje, një vrasje në Tiranë vetëm pak ditë më parë dhe policia ende nuk e ka të arrestuarin, i cili ishte sërish një punonjës policie dhe nxitoi brenda 24 orësh të arrestonte shokun e viktimës vetëm për të pasur një të arrestuar për ngjarjen. Dua të kthejmë pak tek ngjarja. Autorët e dyshuar Viktor Marku, Sebastian Mali janë të filmuar afër vendit të ngjarjes. Të paktën Sebastian Mali, nipi i Prel Markut, i cili është vrarë në Angli nga Hekur Ambilla, sipas vendimit gjyqësor. Pse mendoni Bajrami që prokuroria, sikurse ka ndodhur në rastet më parshme, t'i dërgoj pamjet jashtë vendit për ekspertizë. Unë jo më kot, jo më kot përmenda një mungesë vullneti, jo më kot përmenda një mungesë vullneti Klodiana. Pasi të paktën ashtu siç u ngrit edhe nga ana e prokurorisë në seancat gjyqësore për caktimin e masës sigurisë, realisht kishte një dyshim të arsyeshëm të bazuar në prova. Ata ishin fiksuar në pamjet filmike pranë vendit të ngjarjes. Adiola Lakra kishte ose të paktën marrëdhënia që Adiola Lakra kishte pasur fillimisht me Sebastian Malin dhe më pas me Hekur Ambillën, që u dyshua edhe të paktën dyshimi paraprak dhe fillestar që ishte ai që mund të ishte përdorur si karrem, por un vjoj të këmbgul që mbas është një lloj mungese vullneti për të shkuar deri në fund kësaj ngjarje, pasi nuk kemi parë veprime të kësaj natyre që kanë ndodhur në raste të tjera, siç e përmendën në fakt që të dërgohen pra të ekspertim më të specializuar në laborator të tjerë, qoftë për qartësimin e pamjeve apo edhe gjithçka tjetër në lidhje me këtë ngjarje. Mungesë vullneti, pa aftësi korrupsion. Ja, shikoni një element që e përmendi kolegu, është shumë interesant. Një që ilustron gjithçka në gjithë të ngjarje, mos i hyjmë pastaj edhe të analizojmë rast pas rasti gjëra të tjera që kanë ndodhur, që për mua janë gafa profesionale. Por në lidhje me këtë vajzë, pa ditur fare kush është statusi i saj etj. Në momentin që ti kërkon ta arrestosh miqbaz për dy mesazhe, po a e di ti përmbajtjen e tyre, apo thjesht kanë qenë mesazhe dhe ti e ke parë thjesht nga trafiku i qelizës, që janë mesazhe dhe këtu kanë komunikuar me 1-2-3 persona. Deri këtu nuk kemi provë. Mund të kemi një dyshim, po as i arsyeshëm nuk është. Ti mund ta mbash të në survejim dhe e nxjerr si qershia në tort momentin e fundit. Mbasi ke parë dhe sjellje tek saj, mbasi ka ndodhur ngjarja. Është turavrati për të pasur të arrestuar. E ke pasur në përgjim dhe ke parë se si është sjell kjo mbas ngjarjes, ku ka vajtë, me kë ka kontaktuar, se mund të jetë premtuar një shpërblim, a e mori të shpërblim apo jo. Si e arreston ti? E djeg dhe këtë? Ti mund ta kishe një provë goxha të besueshme, direkte, jo as indirekte, jo. As të nuk e bën dot. Atëherë lind dyshimi, ti po e prish se je i paaft, apo po e prish se e paguar për ta bërë këtë. Dhe këtu janë dyshimet e mëdha, ne e hakun disa prej këtyre njerëzve, po ja u lajm aty ke ai vetingu. Po janë sa të tjerë që kanë kaluar vetingun. Dhe këta janë një pikë pyetje shumë e madhe, dhe nëse s'flasim ne, nëse s'flet një sistem i tërë, ku shkojnë, ku shkthehen, kush pa përgjegjësi, më fal. Ka një shpenzim për gjitha këto hetime që kryhen. Momentin që gjykata thot kthehet për hetim, kush mban përgjegjësi se ne jemi taksa pagues? Jo, ka shpenzim që ne do u paguajmë burgun që do tretë. Të tretë persona kanë qëndruar në burg. Përgjegjësi për gjithë shpenzimin. Dhe mbase me pa të drejtë arrestimin etj. Dhe për shpenzimet e hetimit. Qytetarët shqiptar. I cili duhet fillojë nga e para dhe do të merremi tani me ku kanë vajtur, ku kanë ikur, se gjithë kanë arrati, mund të jenë, se nuk e di. Ata mban siguri arrest në shtëpi, por në rast se do pushohet hetimi ndaj tyre, ne gjithë ata paguesit do paguajmë edhe ditët e shëndrimit në qeli. Unë që në kodin penal, i cili është draft dhe po bëhet gati për miratim kuvendin e Shqipëris, unë i kanë thënë, lutem këtë kodin, këtë më falë, masën e sigurisë arrest në shpi, i qeli, suprimojnë. Bajrami, Viktor Marku, Sebastian Mali, dyshuar për ngjarje, ndodhen në arrest shtëpie, Adiola Lakra, si kurse ju e thatë, është në masën e detyrimit për paraqitje, është e lirë tashmë. Gjykata pak ditë më parë ka rikthyer çështjen për rihetim, duke pretenduar dhe duke arsyetuar se
Prokuroria nuk i ka bërë të plota dhe gjithanshme hetimet, ka lënë disa detyra konkrete. A mendoni që nëse Prokuroria do t'i përmbush këto detyra të lëna nga gjykata, mund kemi një rezultat të ndryshëm të hetimit? Do na duhet presim, Klodiana, se çfarë do të dhe se si do të jetë vullneti i prokurorisë kësaj herë, megjithë zbatimin e detyrave nga ana e gjykatës, mbase do të kemi edhe ndonjë akt ekspertim tjetër, qoftë pamje filmike, apo por gjithsesi në këtë moment besoj se mundësia për të mbritur, në, jemi kaq kohë, më shumë se një vit pas ngjarjes, mundësia për të zbardhur vjen gjithmonë, sa më shumë kalon koha, vjen në ulje se sa mundësi e lartë për të zbardhur, për të shkuar deri në fund. Faktin që bëhet fjalë për një dyshim për vrasje për motive gjakmarje, nëse kjo ngjarje nuk zbardhet, a dyshoni ju që mund të hapë një sak tjetër hakmarje dhe gjakmarje mes familjeve? Patjetër dhe ajo është një nga mundësitë. Një nga mundësitë, Klodiana, hapja e saj, mos sqarimi, gjithmonë mos sqarimi të paktën dhe mos zbardhja të vërtetës, do të lëjë dyshime në të dyja palët. Kështu që patjetër që kjo mund pasohet me ngjarje edhe më të rënda se kjo më pas, nëse drejtësia nuk do të funksionojë si duhet dhe të vendos pikat mbi i dhe të përgjegjësit të provojë përgjegjësinë e tyre dhe të vendos para ligjit. A dyshoni ju, Karamuço, që kjo ngjarje nëse nuk zbardhet mund të vijojë sërish? Është e njëjta pyetje që ne vazhdojmë akoma kemi 30 vjet me një dualizëm. Kur s'funksionon shteti ligjor, ju edhe vutëre kontekstin. Kanuni. Kanuni, këta do kalojnë në vetë gjyqësi, për sa kohë këta nuk besojnë në sistem, në të gjithë këto gjëra që kanë drejtie të mëdha midis korrupsionit dhe paftësisë, atëherë do të zgjidhen në një mënyrë tjetër. Dhe kjo ka 30 vjet që ndodh në Shqipëri. Dhe nuk është, pasi ky është rasti i radhës që po ndodh kështu. Dhe ne e kemi parë këtë edhe si një lloj mentaliteti tashmë të sëndërtuar shumë fort në grupet kriminale. Ata kanë informacione, madje duhet të them një rast tjetër që un kam hapur sy të ditë, që disa organizata kriminale, sidomos në veri të vendit, kanë salla operative. Është e frikshme për ta thënë, po salla operative, pra mbikëqyrin më mirë se vetë organet li zbatuese se çfarë ndodh në një terren të caktuar. Më kuptoni? Dhe këta mbledhin informacion më shpejt edhe për hetimin se kush e kreu vrasjen, se sa vetë organet tona li zbatuese. Dhe kjo është një sfidë shumë e madhe që po i bëhet shtetit shqiptar. Dorët pikërisht tek pika më e forte të gjithë emisionit që ka të bëjë me implikimin e strukturave apo dyshimet për implikim strukturave të policisë në këtë ngjarje. Po do shkojmë publicitet dhe rikthehemi me një pjesë të dokumentarit mjaft interesante që flet për implikimin e punonjësve të policisë në këtë ngjarje të rëndë. A u tradhua Hekuran Billa nga brenda rradhëve të policisë, kush ishte njeriu enigmatik që futej në sistemin Teams të punonjësve të ndryshëm të policisë së shtetit dhe gjurmonte lëvizjet e Hekuran Billës. Çfarë than zyrtarët e policisë përpara hetuesve? A u hetuan lidhjet e tyre me autorët e dyshuar të ngjarjes së rënd të cilët janë të arrestuar dhe tashmë janë pra u arrestuan fillim dhe më pas u liruan? A ka dyshime që mund të jetë një version dhe një piste ndryshme nga ajo e vrasjes për motive hakmarje dhe gjakmarje? Emisioni në Shënjestër ka zbardhur dëshmitë e 8 oficerve të policisë së shtetit, të cilët kanë mohuar të kishin ndërhyrë në sistemin Teams dhe të kontrollonin të dhënat për Hekuran Billën, por gjithashtu një tjetër detaj tronditës është fakti se shërbimi informativ shtetëror i konfirmoi prokurorisë se Hekuran Billa ishte në mbikëqyrjen e tyre dhe në hetim, pra subjekti punës së këtij institucioni, në momentin që u qëllua për vdekje me breshëri plumbash në zonën e komunës së Parisit. Si është e mundur që ishi dënuari u ekzekutua, ndërsa ishte në nënvëzhgimin dhe në lupën e shërbimit informativ shtetëror dhe cilat ishin lidhjet e punonjësve të këtij institucioni me autorët e dyshuar të ngjarjes. Ndjekim pjesën e fundit dokumentarit dhe përmbyllim më pas me bisedën në studio. Por a ishin autorët në dijenin e televizjeve të Hekuran Billës dhe a u ndihmuan ata nga informator brenda policisë për të rënë në gjurmë televizjeve të tij brenda dhe jashtë vendit? Hekuran Billa ishte pronari disa bizneseve në fushën e tregtisë automjeteve. Përpara se të vritej, ai kishte vetëm 5 ditë që ishte kthyer nga Belgjika, ku kishte planifikuar të hapte në Tiranë edhe një biznes të makinave me qira. Inaugurim të cilin nuk arriti ta kryente kurrë. Kjo, pasi plumbat i morën jetën.
Për herë të parë, në shënjestër, zbulon aspektet e errta të dosjes, se Sibila mund të jetë rrethuar nga brenda strukturave ligjzbatuese shtetërore, të cilat mund ta kenë shitur tek vrasit. Shkresat e një pasnjëshme të prokurorisë na tregojnë për një dorë ende të pazbuluar, e cila është futur në sistemin Teams dhe ka kontrolluar lëvizjet e tij, dhe jo një herë, por disa herë në periudha të ndryshme kohore. Dhe këtë e ka bërë duke hyrë në sistemin Teams të punonjësve të ndryshëm të policisë, pa u vënë re nga këta të fundit. Ose të paktën, kështu kanë thënë ata për grupin hetimor. Skandali thellohet edhe më tej, kur për të dhënat në Teams të hekuran billës, kanë kërkuar edhe punonjës të shërbimit sekret. Me shkresën numër 11810 fraksion K, protokoll datë 3/6/2020, i kemi kërkuar informacion drejtorisë përgjithshme të policisë së shtetit, drejtorisë teknologjisë informacionit, për personat që kanë loguar në sistemin Teams me të dhënat e shtetësit Hekurana Qiv Billa. Me shkresën numër 60 fraksion 1K, protokoll datë 7/7/2020, kemi marrë përgjigje bashkëlidhur saj listën e personave punonjës të policisë së shtetit. Interesant është fakti se kërkimi në sistemin Teams për lëvizjet jashtë vendit të Hekuran Billës është bërë në disa drejtori policie të ndryshme të shpërndara në Shqipëri, që të lë të dyshosh që ose rrjeti i informatorëve brenda policisë ka qenë i gjerë, ose dikush lart që ka pasur akses në sistem ka ndërhyrë në programin e punonjësve të policisë, ku u gjetën gjurmët e kërkimit, të cilët gjatë pyetjeve mohuan të kishin bërë kërkime të tilla. Për klikimin e bërë nga adresa ime në sistemin Teams më datën 21/2020, ora 20:23, mund të ndodhë që gjatë shërbimit t'i kem dhënë ndonjërit prej kolegëve që të klikojnë ndonjë person për automjet në adresën time. Por në asnjë rast nuk i kam dhënë ndonjërit prej kolegëve të mi që të klikojnë Gjeneralitetet e Shtetasit Hekuran Billa me adresën time në sistemin Teams. I njëti proces verbal deklarimi është marrë edhe nga M.Sh., oficeri patrullës e përgjithshme pranë komisariatit Lushnje, ku edhe mohoi të kishte ndërhyrë në sistemin Teams me emrin Hekuran Billa, apo të njihte autorët e dyshuar të krimit. Madje në dëshminë e tij, oficeri policisë tha se as nuk dinte ta përdorte sistemin Teams. Shtetasit Viktor Markun, Drek Marku dhe Sebastiano Mali nuk i njoh. Nuk kam komunikuar në telefon me këta persona dhe nuk më lidh asgjë me ta. Shtetasin Hekuran Billa nuk e kam njohur dhe nuk e kam takuar kurrë. Ndërsa për klikimin që është bërë në sistemin Teams me datë 15/11/2019, ora 23:50 nga adresa ime me Gjeneralitetet e Shtetasit Hekuran Billa, sqaroj se nuk kam klikuar ndonjëherë në sistemin Teams dhe nuk di ta përdor atë. Nuk di se kush mund të ketë klikuar me adresën time në sistemin Teams. Të njëjtin mohim bëri edhe LK, oficer në pikën kufitare të Muriqanit në Shkodër. Shtetasit Viktor Marku, Drek Marku, Sebastiano Mali dhe familjarët e tij nuk i njoh dhe nuk kam asnjë lidhje me këtë shtetas. Shtetasin Hekuran Billa nuk e kam njohur dhe nuk e kam takuar kurrë. Lidhur me klikimin në sistemin Teams me adresën time për shtetasin Hekuran Billa në datë 22/2020, ora 21:54, sqaroj se këtë shtetas nuk e njoh si dhe nuk mbaj mend që të kem klikuar në sistemin Teams me Gjeneralitetet e tij. Sqaroj po kështu se nuk kam dieni se shtetasi Hekuran Billa ka vrarja shtetit vëllain e shtetasit Viktor Marku. I vetmi oficer policie që ka pranuar njohjen me vëllezrit Marku, por që mohoi të kishte kërkuar me emrin e Hekuran Billës në sistemin Teams, është GM, i punësuar në drejtorinë e kufirit në Shkodër. E njoh shtetasin Viktor Marku nga Dugagjini, pasi janë vetë nga fshati Oblik në Shkodër, ndërsa aktualisht jetoj në Shkodër në lagjen Tepe. Edhe shtetasin Drek Marku e njoh, pasi është vëllai i Viktor Markut. Kam patur numërin e telefonit të Drek Markut, pasi kam luajtur futboll disa herë me këtë shtetas, por kjo ka ndodhur para shumë kohësh, ndoshta më shumë se para një viti. Nuk më kujtohet numri i telefonit të Drekës. Shtetasin Hekuran Billa nuk e kam njohur dhe nuk e kam takuar kurrë. Lidhur mbi klikimin e kryer në sistemin Teams me të dhënat e shtetasit Hekuran Billa më datë 22/2020, ora 11:58, ora 10:12, ora 11:59, nuk më kujtohet pse mund të kem klikuar në sistemin Teams me të dhënat e këtij shtetasi. Një tjetër punonjës policie, i pyetur në lidhje me sistemin Teams dhe kërkimin që kishte kryer për të paktën 3 herë me emrin Hekuran Billa, është edhe R.D., specialist në drejtorinë vendore të policisë Tiranë. Për sa i përket klikimeve të bëra nga adresa ime në sistemin Teams me Gjeneralitetet të Shtetasit Hekuran Billa, sqaroj se me datën 04/12/2019 kam qenë me shërbim
dhe mund të ma kenë dhënë patrullat për ta verifikuar, ndërsa për klikimet e datave 18.11.2019 dhe atë të datës 19.10.2020 nuk kam qenë në shërbim. Për personat që dalin me probleme ka një praktikë pune të veçantë, ndërsa për personat që dalin pa probleme, ata nuk regjistrohen në asnjë vend, pasi nuk është në praktikën e punës që bëjmë. Ndërkohë që të njëjtin fakt e mohoi edhe BM, punonjës policie pranë trupës së shërbimit në seksionin e ruajtjes së objekteve të rëndësisë së veçantë. Lidhur mbi klikimin që kam bërë në sistemin Teams, më datë 9 janar 2020, ora 1:07, sqaroi se në atë kohë kam qenë me detyrë ndihmës specialisti policimit në komunitet dhe kam mbuluar zonën e ish-bllokut. Nuk më kujtohet që unë të kem klikuar në sistemin Teams me të dhënat e shtetasit hekuruan billa, por një gjë të tillë mund ta kem bërë vetëm për arsye pune. I vetmi nga punonjësit e policisë, që pranoi se kishte kryer klikime në sistemin Teams për emrin e Hekuran Billës, është GB, me detyrë specialist për hetimin e krimeve në komisariatin nr. 6 në Tiranë. Kam klikuar në sistemin Teams me të dhënat e shtetasit Hekuran Billa, pasi më parë më kishte ardhur ftesa lirimit nga burgu i këtij shtetasi dhe kam filluar praktikën për ta evidentuar si person me precedent kriminal, kjo sipas udhëzimit të Ministrisë së Brendshme. Këtë shtetas e kam regjistruar si person me precedent kriminal me datën 25/4/2019, pasi është përpiluar dokumentacioni për katës dhe kam saktësuar adresën e banimit të tij. Kam paraqitur fletën e lirimit për shtetasin Hekuran Billa. Një tjetër oficer policie që u pyet në lidhje me sistemin Teams ishte edhe FK. Lidhur mbi arsyet e klikimit në sistemin Teams me generalitetet e shtetasit Hekuran Billa, me datën 19/1/2020 në orën 04:06, sqaroi se kam qenë oficer roje në komisariatin e policisë nr. 2 Tiranë. Atë natë mund të kem qenë shërbim turni 3 dhe ndonjë patrull mund të më ketë dhënë për verifikim këtë shtetas dhe kam verifikuar në sistemin Teams. Nëse personi nuk ka ndonjë problem, përgjigjen e kthejmë me telefon dhe nuk përpilojmë ndonjë dokumentacion. Ajo që të bën përshtypje në të gjithë proces verbalet e mbajtura nga grupi timor, është se të gjitha klikimet në sistemin Teams për emrin e Hekuran Billës janë bërë gjatë orëve të mbrëmjes, në të shumtën e herëve edhe në orët e para të mëngjesit. Madje ka raste në të njëjtën mbrëmje nga efektiv të ndryshëm policie, por Hekuran Billa, siç publikohet në dosjen e timore, ishte në vëzhgim edhe nga shërbimi informativ shtetëror, që kishte bërë verifikimet e veta në sistemin Teams për këtë njeri. Me shkresën numër 1095 fraksion 1, protokoll datë 4/12/2020. I kemi kërkuar informacion shërbimit informativ shtetëror për arsyen pse kanë klikuar në sistemin Teams punonjësit e shish me gjeneralitetin e shtetësit Hekuran Aqif Billa. Me shkresën numër 5319 fraksion 1, protokoll datë 21/12/2020. Kemi marrë përgjigje ku thuat se për klikimet për këtë shtetas nga punonjësit e shish janë kryer për arsye pune. Por ende edhe sot, kur kanë kaluar 18 muaj nga vrasja, prokuroria nuk ka arritur ende të zbardhë kush e vrau Hekuran Billën. Përse zyrtarët e policisë kërkonin të dhënat e tij në sistemin Teams? A janë hetuar lidhjet e punonjësve të policisë me autorët e dyshuar të vrasjes? Fakte që mund të hedhin dritë mbi krimin e rënd, që rrezikon të mbetet një tjetër dosje pa autor, mos e plurosur në sirtarët e drejtësisë, si shumë të tjera në radhë. Jemi rikthyer. Kramuqo, është folur shpesh në fakt për implikimin e punonjësve të policisë dhe lidhjet e tyre me grupet kriminale. A mund të më thoni si ekspert i fushës çfarë ndodh kur një grup kriminal ka zyrtar apo lidhje brenda radhëve të policisë? Në historinë e krimit të organizuar, siç e njohim ne në 100 vitet e fundit, kush ka shtetin me vete nga këto lloj grupesh e ka të fituar luftën. Këta e din këtë, është një leksion i madh, sidomos të 20 vitet e fundit, që nëse korruptojnë strukturat të caktuara të organeve ligjzbatuese, ata e facilitojnë shumë procesin e minimizimit të faktorëve të tjerë, të grupeve të tjera, dhe pse jo të dominimit për një kohë shumë të gjatë në tregun kriminal. Dhe në këtë kuadër duhet parë që shpeshherë ne jemi vënë përpara një fakti që shumë struktura i kemi identifikuar dhe vetë,
janë hetuar, pse jo dhe janë dënuar, ose janë lerguar dhe sot janë dhe në kërkim nga ana e policisë së shtetit, janë struktura deri në nivellet larta të policisë së shtetit që ndër vite janë përgojuar, janë temuar dhe më pas janë ngritur dhe akuza për përfshirjen e tyre në ndihmën që i kanë dhënë grupeve të caktuara kriminale. Dhe nuk kjo përbën më sekret dhe nuk është më çudi në realitetin ton, ashtu siç po përmendim dhe në rastin konkret. Ajo çfarë shikoj si avantazh? Në rastin konkret, ju i dëgjuat me shumë kujdes besoj dëshmit. Çfarë kuptoni prej tyre? Do t'ju them një gjë shumë teknike për t'ja u bërë qartë edhe teleshikuesve që na ndjekin. Në çdo sistem që si ne kemi tre sisteme. T'ja u them me këtë se nuk është sekret. Kemi tre sisteme policore që bëjmë kontrole dhe hedhim informacione. Të treja këto sistemet e kontrollit ti hyn me një numër, me një kod individual që identifikon kush e bëri aksesin tani. Pra kush po hyn në këtë sistem. Dhe e dyta, aty ka dhe një rubrik që thot, mbasi ke hyrë në sistem, thot të tjera. Që do të thot, ti mbasi ke hyrë, duhet të shkruash diçka pse hyre, arsyen pse hyre. Këta nuk e shkruajnë, e bëjnë rëndom dhe pastaj mundohen ta referojnë te shefat e tyre dhe i thonë që e bëra atë verifikimin që më the dhe vetëm kaq. Po asgjë nuk ngelet e dokumentuar. Dhe kjo çon pastaj në drejtësi shumë të mëdha të dyshimit që çfarë bën 6 dhe çfarë bëri i 7-ti ose ana sjelltas. Se unë shikoj që nga gjithë dëshmit që kanë dhënë policia aty, vetëm njëri është i besueshëm nga ata, pse ka hyrë në sistem. Të tjerët kanë shumë pikë pyetje të mëdha. Pse? Sepse ja u kemi thënë dhe do ja themi gjithmonë, dokumentoni çdo veprim, sepse mbi ju do ngrihen akuza më pas. Si e shpjegoni Bajrami që shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat nuk ka bërë një hetim të detajuar për t'ia çuar prokurorisë sa i përket veprimeve të punonjësve të policisë të përfshirë në këtë ngjarje apo edhe dyshimet që këta mund të jenë të lidhur, për shembull njëri prej tyre pranon që ka njohje me autorin e dyshuar të ngjarjes Viktor Markun. Duhet sqaroj përpara se të më japësh përgjigjen për gjithë teleshikuesit që punonjësit e policisë nuk i kemi publikuar me emër për faktin sepse mendojnë që është një histori që u përket institucioneve ligj zbatuese për t'i hetuar ata dhe më pas për gjetur përgjegjësinë penale. Po si e shpjegon Bajram që nuk ka patur një hetim nga ana e SHQB-s për këtë histori? Kjo është thjesht e habitshëm ky fakt. Unë ju përgëzojmë fakt për materialin, ishte shumë interesant. Është përshtrëndicë të dëgjosh në fakt punojnës policie që flasin si të jenë kopshtar në policinë e shtetit dhe jo punojnës policie. Njerëz që futen në sistem, ashtu si që sjarua, bazuar në disa regullat saktuara, ku logohen, ku lënë gjurëm dhe punojnës policie, që u besohet siguria dhe rendi i qytetarve të vendi, që e thonë madje dhe para organit hetimor, pa të klif, e thonë në gjuhë populore, që do e të futur në i shok me kodin tim sigurisë në atë sistem. Dhe pa tjetër që nga shërbimi çështjeve kontrolli dhe ankesave duhet kishim dhe unë besoj se duhet kishim edhe personat vendosur para përgjegjësisë, se në mos është një papërgjegjshmëri, mund të shkojmë deri në vepër penale, besoj nga këta punojës policie të shpërdorimi detyrës. Dhe patjetër që prokuroria këmbgul në këtë pjesë duhet, ashtu siç ka dhe detyrë nga gjykata, duhet të këmbgul dhe të zbardh të paktën, se besoj të paktën një nga këta punojës policie nuk ka thënë vërtetën. Mbase jo të gjithë, po së paku një prej tyre nuk ka thënë vërtetën. Nuk mund të jetë rastësore kërkimi, klikimi i emrit Hekur Ambillës në ato orare në mënyrë aq të shpeshtë nga gjithë ta punojës policie dhe kjo më bën të mendoj atë që thash edhe më herët që kjo vrasje mund të jetë ndihmuar nga segmente brenda shtetit. Karamuço, sikurse ju e pat nga materiali, shërbimi informativ shtetror, shërbimi sekret deklaron për para prokurorisë se Hekuran Billën e kishte objektin e punës. Si e shpjegoni ju që Hekuran Billa ndërkohë që vëzhgohej nga shërbimi sekret e ekzekutohet? Çfarë ju thot kjo gjë? Ne kemi shumë vite që ja kemi hequr shërbimit informativ dikur kombëtare tani shtetëror funksionin operativë gjurmës. Më përpara ky ka qenë një funksion bazik i shërbimeve tona sekrete, tani nuk është më. Që do të thotë këta janë vetëm në fazën e mbledhjes së informacionit dhe përpunimit të tij, analizës që bëjnë dhe pasaj servirjes nëpërmjet komunikatave të vazhdueshme sekretit shtetëror, me të cilët informojnë organet ligjzbatuese dhe organet më të larta të vendit për ta përmbledhur në këtë formë. Por ajo që unë thash në fillim ishte komunikimi horizontal i institucioneve tona. Lë shumë për të dëshiruar, janë të pa koordinuara, kanë vonesa midis tyre për çështje të veçanta të cilat nëse do të përshpejtonin dhe të kishin një segment koordinus, një kupol, shumë për këtyre vrasjeve që kanë ndodhur, nuk do të ndodhin.
do ishin parandaluar, sepse shërbimi sekret nuk ka detyrë të ruaj të mbikëqyr dhe të prevenoj, të parandaloj vepra penale, por ka të drejtën të shkëmbej informacion për rendin dhe sigurinë publike me institucionet e tjera që e kanë fokus, e kanë objekt veprimtarisë së tyre të përditshme këtë. Dhe këtë e bën shumë mirë shërbimi informativ. Problemi që ndron që po mos kishte shërbim informativ, çfarë do ndodhte me këtë personazh? Sepse ne kemi një sistem të informacionit kriminal, i cili nuk do të furnizohet vetëm nga informacionet e brendshme, por edhe nga ato që vijnë edhe nga oficerët e kontaktit dhe nga organet e tjera lizbatuese partnere. A futen, a përditësohet ky sistemi ynë kombëtar me këto informacione dhe sa shpejt përditësohet? Profesor, ka edhe vonesa të koordinuara. Po pra, brava. Vonesa të koordinuara që përdoren më pas në gjykatë nga këta element edhe shfaqsohen apo edhe u pushohen akuzat. Po pra, se unë e thashë në fillim që edhe vonesat për mos koordinime datash, për blihen, madje blihen edhe nga grupet rivale, që në për shkak se ti vonohesh për ta arrestuar, për ta ndaluar, për ta ndjekur, unë e vras ndërkohë. Pra krijohen të gjithë elementët, të gjithë terreni i përshtatshëm që ti të kryesh një krim. Por a duhet të ndërtojmë ne një sistem për të parandaluar këtë? Edhe rasti i fundit ai që diskutuam që parë, të miratimi i ligjit për agjencinë e re të mikqyrjes policore, ku ata që do mikqyrjes do jenë policë, oficer policie, po do jenë civil, do jenë të monitoruar dhe nga organet e tjera lizbatuese partnere, sidomos nga ato shtetet e bashkuara. Do të jetë tamam si profili i BKH-s, do të kthehet SHKÇ-ja nga një institucion i cili ndjek ankesat, një institucion inteligjence, pothuajse me të njëjtën objekt dhe të detyrime sikundër dhe shërbimet tona inteligjente, siç është SHISHI. Këto do ta ngrem në një nivel shumë më të lartë kontrollin ndaj këtyre. Pse? Ka lindur nevoja. Kemi kriminalizuar shumë segmentet policisë shtetit, i kemi në ndjekje. Edhe testi i drogës është një pjesë e kësaj, sepse ne shikojmë që ka abuzus, ne shikojmë që ka lirë dhe informacioni në çdo operacion që zhvillohet. Pra janë shumë të meta që janë vënë re në të organizatë kaq të madhe, të cilat kanë filluar që t'u mbyllen gradualisht, t'u mbyllen shtigjet. Bajramin do ta mbyllim së bashku. A keni besim ju që drejtësia do ta zbardh këtë ngjarje dhe do të kemi autor të dyshuar dhe njerëz të cilët të nesërmen do të ndëshkohen? Këtëra, nëse do flisim për besim, unë do doja që sot kjo çështje duhet kishe shkuar në gjyqë. Ka kaluar afati ligjor hetimori saj, personat përgjegjës për rastin duhet ishë ndërguar në gjyqë, gjithmonë nëse do kishte prova. Tashmë mbetet prokurorisë, nuk të po themi hetim me detyrat vëna nga gjykata, të vlerësoj, por gjithsesi jam skeptik, sepse e përmenda më herët, sa më shumë kohë kalon edhe nga ngjarja, nuk besoj se provat do shtohen, por gjithmonë do jetë në vështirësi për të gjetur prova tjera. Të dashur teleshikues, ky ishte emisioni në shënjestër për këtë mbrëmje. Unë falenderoj profesorin, ekspertin kriminalist Ervin Karamuço për gjithë kontributin që dha në emision, gjithashtu kolegun tim nga CNN Armand Bajrami. Bashkë do të rishihemi të mërkurën e ardhshme me një tjetër ngjarje dhe histori dhe do të zbulojmë ato të fshehtat që janë diku aty mes rrjeshtash në dosje. Deri atëherë, natë e mirë dhe miru pashim.